Të nderuar shikues, përshëndetje, mirë se vini në edicionin e lajmeve. Ministrat e punëve të jashtme të Maqedonisë së Veriut dhe të Bullgarisë janë ulur në trues të përbashkët në Shkup në bisedime për tejkalimin e mundshëm për heqjen e vetos bullgare për negociatat aderuese të vendit. Për momentin nuk ka detaje nga takimi në mes Bujar Osmanit dhe Teodor Agençovskës, të shoqëruar nga ekipet e ekspertëve të cilët kanë punuar për sheshimin e dallimeve të ndërsjella. Agençovska vjen nga partia Ka një popull të tillë, njëra nga dy partitë në koalicioni katër antarësh në Sofje, të cilat kategorikisht e kundërshtojnë heqjen e vetos. Disa ditë para vizitës në Shkup, Agençovska deklaroi se vjen formalisht në takim të ekipeve të ekspertëve. Bullgaria është në presion të fuqishëm ndërkombëtar që të mundsojë fillimin e negociatave aderuese për Maqedoninë e Veriut, me këtë edhe të Shqipërisë me Bashkimin Evropian. Në dy vitet e fundit, në ndikimin e politikanëve që janë kundër kësaj, duke kushtëzuar vendin me një listë të gjatë të kërkesave, rritet përqindja e qytetarëve të cilët nuk do të dëshironin që ta shohin Maqedoninë e Veriut në Bashkimin Evropian. Disa orë para vizitës së ministres bullgare Teodor Agençovskës në Shkup, në manastir herët në mëngjes, i është vënë flaka hyrjes së qendrës kulturore të bullgarve, Vanço Mihajlov. Policia dhe prokuroria më njëherë i kanë hapur hetimet. Akti në fjalë ka shkaktuar reagime të politikës si në Shkup, ashtu edhe në Sofia. Ministria e punëve të brendshme informoi se në orën 5 të mëngjesit një dëshmitar ka denoncuar se së pari ka dëgjuar zërin e thyrjes së xhamit dhe ka parë zjarr në derën e hyrjes së qendrës kulturore të bullgarëve në manastir. Zjarri është lokalizuar nga ana e ekipeve të zjarrfikseve në manastir. Ndërsa ekipi ekspertizës dhe prokurori publik kujdestar kanë kryer ekspertizë, merren masa dhe aktivitete të adekuate për zbardhjen e rastit. Me gjykim të ashpër ka reaguar ministri i punëve të jashtme i Maqedonisë së Veriut Bujar Osmani, duke cilësuar incidentin si zjarr të qëllimshëm. Vaktiot vandalski napad e ushte edhe ndokës. Akti këtij vandal është edhe një fakt se ka shumë aktorë që janë kundër arritjes së përparimit në marrëdhëniet në mes Maqedonisë së Veriut dhe Bullgarisë. Dhe të ardhmës tonë të përbashkët. Kjo vepër penale, jo rastësisht, është kryer në ditën kur të dia vendet të realizojnë dialog në funksionim të tij. Në rrjetet sociale ka reaguar edhe presidenti Stevo Pendarovski. Në mënyrën më të ashpër e dënoi ndezjen e objektit të qendrës kulturore të bashkisë bullgare në manastir. Aktet e këtilla janë provokim dhe nuk janë në dobi të avancimit të marrëdhënieve me Bullgarinë. Bëj thirrje për hetime të shpejta dhe të detajuara, për gjetjen dhe sankcionimin e kryesve. Në Bullgari në mesin e të parave ka reaguar zëvendës presidentja Iljana Jotova, e cila zjarri në derën hyrse të qendrës kulturore e ka përshkruar si provokim. Zjarri është provokimi më i ri dhe pjesë e fushatës së ndyrë anti-bulgare, e cila filloi me një herë pas hapjes së klubit. Që nga hapja para një muaji, ku mori pjesë delegacioni i madh bulgar, kemi deklaruar se funksioni i vetëm i klubit është ruajtja e kulturës dhe identitetit të bulgarve në Maqedoninë e Veriut. Vetëm reagimi shpejti institucioneve për gjetjen e kryerësve do të dëshmojë se fqinji perëndimor i respekton të drejtat e bulgarve. Muaj më par, hapja e qendrës kulturore të bulgarve në manastir shkaktoi protesta të banorve lokal dhe reagime të ashpra në opinionin e gjerë, se emri i zgjedhur Ivan Vanço Mihajlov është fyes për popullin Maqedonas, i cili këtë figurë të së kaluarës e percepton si kundështar të shtetit të pavarur Maqedonas. Ngritja e nivelit të bashkëpunimit dy palësh me Shtetet e Bashkuara është një lloj brendimi i vendit që do t'i motivojë të gjithë që dëshirojnë të jenë miq me Maqedoninë e Veriut, se ajo është partneri i sigurt strategjik i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ismet Ramadani, kryetari i Këshillit Euroatlantik, i cili ishte i ftuar në Klan Debat, thekson se në periudh turbulente në Evropë është privilegj i madh të kesh mik Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Me dialogun strategjik që do të hapet me SBA-t, Maqedonia e Veriut siguron perspektivë të sigurt, thekson Ismet Ramadani nga Këshilli Euroatlantik, duke shtuar se ky është zhvillim logjik i marrëdhënieve të mira, të nisura me një herë pas pavarësisë së vendit. Ako imash nikoja garancia za bezbednost. Në qoftë se ka garanci për siguri dhe mbrojtje nga një fuqi e tillë ushtarake, ekonomike, energjetike, demokratike, atëherë brendohesh si vend në të cilin të tjerët nesër do të kenë për qëllim të investojnë. Nuk do të dyshojnë sepse janë të sigurt se do të jenë miq me një vend antar të NATO-s, e siguruar në mënyrë strategjike me SBA-t.
Në të njëjtën kohë është edhe garanci se sado që të bëjmë kalkulime brenda në vend, një gjë është e sigurt, nuk mund të ndryshojmë anën, e as të mendojmë se tashmë ka edhe alternativë tjetër përveç kësaj euroatlantike. Premtimi i SBA-ve se do të vazhdojnë të ndihmojnë për fillimin e negociatave aderuese të Shkupit dhe Tiranës. Ramadani thotë se është i rëndësishëm, duke sugjeruar se negociatat me Bullgarinë të vazhdojnë pa emocione. Maqedonia e Veriut duhet të dëshmojë para opinionit evropian dhe amerikan se jemi të emancipuar, të civilizuar, demokratik dhe evropian, ndërsa në mënyrë kategorike të hidhet poshtë gjithçka tjetër që kërkohet jashtë vlerave euroatlantike. Në pyetjen nëse pret tej kalim të situatës deri në fund të qershorit, Ramadani u përgjigj. Ako prista pote seriozen. Në qoftë se qasja është serioze në dimenzion të interesave geopolitike dhe strategjike, mendoj se përfaqësuesi bullgar do të jetë në situatë shumë të pavolitshme dhe të vështirë të përdore dhe këtë herë veton. Presi që të gjendet në një zgjidhje me atë që do të mbeten disa obligime, për shembull, obligimi për pakicën bullgare që do të jetë detyra jonë. Gjithçka tjetër përveç gjuhës dhe identitetit. Në situatë të këtill serioze strategjike, duke pasur parasysh ngjarjet në Ukrainë, mund të jetë në dobi tonën. Shtetet e Bashkuara për vite me radhë edhe financiarisht e kanë ndihmuar zhvillimin e vendit përmes mira projekteve të Agjencisë për Ndihmë USAID, që do thotë se Maqedonia e Veriut është vend miqësor, shtoi Ramadani në klan debat, ndërsa dialogu strategjik vetëm do të avancojë këtë. Kryetari i VMRO Dopomnes, Christian Mickovski, përmes një video adresimi në rrjetet sociale, ju ka bërë thirrje qytetarëve, siç tha ai, që të bashkangjiten në një protestë gjithëpërfshirëse që do të mbahet më 18 qershor përpara qeverisë. Mickovski akuzoi pushtetin për paaftësi, për të cilën, siç tha, tani vendi regjistron inflacion dyshifror, energji elektrike më të shtrenjtë, varfëri gjithnjë e në rritje. Për këto dhe një sër arsyesh, si që tha Mickovski, qytetarët pa dallim duhet t'i bashkohen kësaj proteste. U obraćanje vo ime na VMRO DPMN vo својата суштина е надпартиско, обединувачко, неполитичко. Kjo adresim është në emër të VMRO DPMN-s, por në thel për shtëmbi partijake, unifikuesi jo politike, me emocion të pastër. Mesazh të qartë që duhet të tingëlloj se ka ardhur ora, që heshtja në këtë kohë nuk është një opsion, se është e tepruar, ndërsa kufijtë e arsyes janë të kaluar. Është e tepër sepse me këtë qeveri jeta vlen më së paku. Është e tepër nga aksidentet në të cilët jetet e humbura janë vetëm statistika, pa përgjegjësi nga askush. Qoftë ajo Llaskarca, spitali modular në Tetov, apo aksidenti me autobusin në Bullgari. Është e tepër sepse 10.000 mijë shtan vëllezër e motra të dikujt, të afër me fqinë janë humbur jetën për shkak të koronavirusit. Është e tepër sepse sistemi shëndetësor nuk po shembet, por është i shembur. Mbi 700 refugjat aktualisht gjenden në vend, ndërsa nga kryqi kuq sigurojnë se vendi është i gatshëm t'i ofrojë asistencën e nevojshme edhe 1500 të tjerëve. E pjesa më e madhe e tyre që po gjenden këtu po ballafaqohen me problemin e pajisjes me dokumentacion. Mbi 300 migrant ukrainas edhe mbi 400 afgan po qëndrojnë aktualisht në Maqedoninë e Veriut. Nga kryqi i kuq, sigurojnë se vendi është i gatshëm të ofrojë asistencën e nevojshme humanitare dhe shëndetësore, ndërsa aktualisht Maqedonia e Veriut ka kapacitete për të pranuar edhe 1500 migrant të tjerë. Me informatat që unë i posedoj, më thëmë për një moment jemi të pregaditur që të pranojmë afër 1.000-1.500 persona nga ana e shtetit. Nëse jepet mundësia ose tregohet mundësia për angazhim e shtesë, unë shpresoj se me një reorganizim të planit i cili është tash i pregaditur, mund të bëhet edhe pranimi edhe një numri më të madh të refugjatëve, qofshin ato nga Ukraina ose nga vendet tjera. Më shumë se gjysma e emigrantëve afgan tashmë janë larguar për në vendet e treta që ishin destinacioni i tyre që në fillim, ndërsa pjesa e mbetur po ballafaqohen me kufizim televizjes së lirë. Për fat të keq, këta që ishin nga Afganistani u ishte kufizuar e drejtë televizjes, pra janë vendosur në për hotelin në afërsi të Shkupit dhe nuk kanë mundësi të dalin jashtë përveç me shoqërim të policisë për shkak të sigurisë së tyre në Thojza. Por deri më tani u dëshmua dhe ne kemi thënë se Maqedonia në këtë aspekt është e sigurt. Gjithsisht, asnjë nga qytetarët deri më tani nuk ka bërë ndonjë incident me këtë grup qytetarësh. Por, si është rregulluar statusi i tyre, përgjigjen nga qeveria.
Status i shtetasve të Afganistanit për të cilët Macedonia e Veriut ka siguruar qëndrim deri në nisjen e tyre në një shtet të tretë është rregulluar në përputhje me ligjin për të huajt. Procesi i marrjes së dokumenteve për qëndrim të përhershëm në vendet e treta zhvillohet në përputhje me politikat e atyre vendeve, ku ata shkojnë dhe në bazë të saj vijojnë procedurat. Në vend deri më tani kanë arritur 793, ndërsa janë larguar 366 persona. Dersa migrantët e tjerë që po qëndrojnë për një kohë më të gjatë po balafaqojnë me probleme të pajisjes me dokumentacion për qëndrim me qëllim që të konkurojnë në tregun e punës. Tek ne si pas ligjit, azil kërkuesit pas 6 muajsh kanë të drejtë të aplikojnë për punë, por këtu kemi një problem të madh me të cilin ballafaqohemi në organizatat joqeveritare dhe ndërkombëtare. Bëm thirrje tek MPB që të respektohet kjo e drejtë gjithësisht, me që ata persona kanë të drejtë të jenë në tregun e punës dhe të kërkojnë punë legale. Kjo nënkupton se duhet të hapim xhiro llogari për çka nevojitet numër AM, ndërsa numrat AM nuk ua jep ministria, pasi vlerëson se nuk dihet nëse ata persona nuk do të qëndrojnë më gjatë. Recepi tha se një grupi bërbër nga më pak se 30 persona kalojnë çdo ditë në pushtetin ton dhe një pjesë e tyre ndalojnë në qendrat tranzitore në Gjevgjeli dhe Tabanovc. Në qendrën për azil nuk ka më shumë se 20 persona, ndërsa as në qendrën e të huajve në Gazibab nuk ka më shumë se 10 persona. Për të gjithë këta ofrojnë të gjitha kushtet e nevojshme. General Major Bajram Bega, i propozuar nga Partia Socialiste, pritet të votohet sot nga Parlamenti i Shqipërisë si presidenti i ri i Republikës. Opozita thot se kandidatura e Bajram Begajt për president është shkelje e kushtetutës. Ndërsa për të mësuar më shumë do të lidhemi me kolegun nga Klan News, Enkel Xhangolli. Përshëndetje Enkel, kur pritet të votohet presidenti i ri? Po, presidenti i ri, i cili është Bajram Begaj, i propozuar nga Partia Socialiste, pritet të votohet pas ditën e sotme në orën 18:00, një seancë kjo e cila është posaçërisht për votimin e presidentit, por gjatë ditës së sotme kur është propozuar dhe kandidatura nga Partia Socialiste, le të themi ka patur edhe një lloj ngërçi pasi Zoti Begaj mbante detyrën si shefi i shtabit të përgjithshëm të Republikës së Shqipërisë, por sipas kushtetutës çdo ushtarak apo në nivele të tilla siç ishte Zoti Begaj duhet të japë dorëheqjen së pari para se të zgjidhet apo të votohet në le të themi detyra të larta ose më e larta siç është dhe e presidentit. Për këtë arsye në fakt pati ngërç nga ana e presidentit për shkak se Zoti Meta ndodhej në një vizitë në Turqi dhe dokumenti për dorëheqjen apo shkarkimin e Zotit Begaj nuk mund të firmosej. Por pas disa orësh le të themi përpjekjesh dhe para 30 minutash Zoti Meta duke marrë dhe dokumentin në mënyrë elektronike e votoi e dekretoi ose firmosi shkarkimin e Zotit Begaj nga Stambolli. Pra tashmë Zoti Begaj dhe me dorëheqjen që paraqiti në Ministrinë e Mbrojtjes tashmë është një qytetar i lirë dhe mund të votohet lirshëm në orën 18:00. Ndërkohë në orën 16:00, pra pas pak minutash, do të mlidhet Komisioni i Ligjeve, i cili do të bëj verifikimet e pastërtisë së figurës së Zotit Begaj, por po ashtu dhe verifikimin e të gjithë dokumentacioneve të përkatëse të Zotit Begaj për ta bërë këtë një kandidaturë të zyrtare dhe më pas ta depozitoj në parlament ku do të votohet me shumë gjasa në fakt me votat e Partisë Socialiste, pasi duhet thënë se ky është raundi 4 që mbahet në Shqipëri për të zgjedhur presidentin, pasi në 3 raundet e para dështoi për faktin sepse as opozita dhe as majoranca nuk propozuan asnjë kandidat, por sipas kushtetutës që ka Shqipëria në raundin e 4 presidenti mund të zgjidhet me 71 vota, gjë e cila Partia Socialiste i ka, pasi në raundet e 3 të parat mund të zgjidhet presidenti me 84 vota, gjë e cila kërkonte edhe votat e opozitës, por duke parë edhe këtë ngjarje që ka ndodhur këtu në Shqipëri ku mos zgjetin e konsensusi mes Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike ose të ndryshë dhe me opozitën, për këtë fakt nuk u bë mundur që presidenti të kishte të zgjidhej që në 3 raundet e para, por me shumë gjasa Zoti Begaj do të zgjidhet me votat e socialistëve. Po.
Enkel, do doja të di gjithashtu çfarë kontestime ka pasur opozita në lidhje me propozimin e Begajt për president të ri të Shqipërisë. Po, në fakt, kandidatura e zotit Begaj ka patur dhe kundërshtimin nga ana e Partisë Demokratike. Në fakt, duhet thënë që Partia Demokratike e kohët e fundit ka një lloj, le të themi, një lloj trazire mes tyre, pasi kanë qëndrime të ndryshme, pasi edhe në këtë pikë kanë dy pikpamje të ndryshme. Zoti Sali Berisha, i zgjedhur para pak ditësh përsëri në kryet e Partisë Demokratike, ka deklaruar se zoti Begaj nuk mund të jetë presidenti i Shqipërisë pasi është antikushtetuese, pasi në këtë mënyrë do të krijonë një precedent që ushtarakët e lartë të Shqipërisë mund të kenë ambicie në të ardhmen për të qenë krerë shtetësh dhe kjo sipas zotit Berisha do të krijonte mundësinë edhe të grushteve të shtetit në Shqipëri. Ndërkohë, zoti Berisha pavarësisht deklaratave kontestimeve që ka bërë ndaj zotit Begaj do të jetë i pranishëm së bashku me grupin e tij të deputetëve për të votuar në parlament në orën 18:00, por vota e këtyre është e deklaruar. Ata do të votojnë kundër zotit Begaj. Ndërkohë nga ana tjetër, zoti Enkelejt Alibejaj, gjithashtu pjesë e Partisë Demokratike, deputeti Partisë Demokratike, është shprehur se deputetët, de fakt deputetët që e mbështesin atë, nuk do të jenë të pranishëm në parlament, pasi sipas tyre Partia Socialiste gjatë kohës që ka pasur deklarata dhe negociata lidhur me presidentin e ri nuk i është përmbajtur një drafti që opozita prezantoi për të zgjedhur presidentin e ri dhe për këtë arsye zoti Alibejaj thotë se nuk mund të jenë të pranishëm në një proces që sipas tij është farsë, pasi kështu do të legjitimonte zgjedhjen e presidentit që sipas zotit Alibejaj ka qenë paracaktuar që para se të nisin negociatat me opozitën dhe se të gjitha deklaratat për të patur një president konsensual ka qenë një farsë dhe për këtë arsye zoti Alibejaj thotë se nuk duhet të jetë i pranishëm. Por, përsa e përket zotit Berisha, në fakt, zotit Berisha është dhe në një farë mënyre i detyruar që të mos e bojkotoj këtë proces për faktin se Partia Demokratike në kuvendin e mbajtur më 30 prill, kuvendin kombëtar i Partisë Demokratike, organi më i lartë i kësaj partie, ka miratuar një rezolut e cila ndalon Partinë Demokratike që të bojkotoj procese. Dhe për këtë arsye, zotit Sali Berisha, së bashku me grupin që deputetve që ndikë zotin Berisha, do të jenë të pranishëm, ndërsa pjesa tjetër e PD-s do të bojkotojnë. Enket, të falenderoj për të gjitha këto informacione që na dhe. Punë të mbarë. Ne sa po ndërprem lidhjen me kolegu nga televizioni Klan News, Enkel Gjangulli, i cili është duke ndjekur procesin e zgjedhjes së presidentit të ri në Shqipëri, bëhet fjalë për Bajram Begaj, i cili është propozuar nga Partia Socialiste dhe pritet të votohet sot në orën 18:00. Dhe si pas reporterit ton në Tiran, ky emër pritet të kalojë në kuvent, pasi Partia Socialiste vetë se i ka 71 vota që janë të nevojshme për të zgjedhur presidenti i ri. Do të vazhdojmë me lajme nga rajoni. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti është takuar me Miroslav Lajçakun, emisarin special të Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi dhe për çështjet e Ballkanit Perëndimor. Kurti ka thënë se me Lajçakun kanë bisedime të rregullta si pjesë e dialogut parimor dhe konstruktiv në Bruksel. Përmes një shkrimi në Twitter, Kurti ka treguar se këtë herë janë takuar në vendin e Lajçakut në Globsec 2022, ku ka ritheksuar angazhimin për një marrëveshje me Serbinë me fokus njohje reciproke. Me moton të ndryshëm por të barabart, Shoqata Sportive Vllaznimi në Durrës në bashkëpunim me FSHF-n dhe Bashkinë e Durrësit nga data 25 qershor deri më 5 korrik organizojnë edicionin e 17 të turneut ndërkombëtar të futbollit për fëmijë Vllaznimi Cup 2022. Kryetari i Shoqatës Vllaznimi Idris Gashi në një intervistë ekskluzive për Klan Maqedoni theksoi se përdallim nga edicionet e kaluara kur ka pasur numër shumë të madh të ekipeve nga shkollat e futbollit, kësaj radhe numri i ekipeve nuk do të jetë në numër shumë të madh, por do të ketë më tepër cilësi. Kemi arritë të seleksionojmë shumë shkolla për vetë faktin që të rritet së më shumë niveli i lojtarëve të talenteve, sepse ardhja menaxherëve na detyron të punojmë ndryshe, sepse ky turne
fal masave dhe për kujdesis nga Federata Shqiptare Futbolit, nga Ministria Sporteve, Bashkia Durrës, ka marrë tashti një përhapje të madhe dhe kërkesat janë të shumta, por ne dum të rrisim cilësinë që ekipet që të vinë, fëmijët që të vinë të jenë të kënaqur dhe të ndjehen mirë. Në këtë turne marrin pjesë grup moshat nga U9 deri në U17, ndërsa për vajzat pa kufizim moshe. Duke pasur parasysh se motoja e turneut është të ndryshëm por të barabartë, organizatorët mundojnë që të gjitha ekipet të nderojnë me dhuratë, ndërsa për ekipet më të mira do të ketë edhe kupa dhe medalje. Këto ishin krejt lajmet e përgatitura. Edicioni Juniar sërmëshorën 18:30 minuta. Deri atëherë, mirupafshim.